Afrimalia, Afrimalia Rrafshi i Dukagjinit Clean. Shtëpia e tretë. Unë kam ardhur të vdes në këmbë, ashtu si që ishte para thënë, me vargje që meritojnë të jetojnë. Unë u jap atyre pikërisht që dëshirojnë. Megjithat, unë nuk kam qëndruar besnik vlerave të fjalëve të mia. Jo katrahurën e lirë që nxjerrin, jo. Dua të të ushqej si një banket mbretëror, antiteza e pasardhësve të një prostitute këtu. Shpëtimi për shpirtin është qëlluar drejt e në trurin tuaj. Fjalët ja vlejnë peshën e tyre në ar, që të mbajnë me krenari të papar. Rimat më të vërteta nga lart tingëllojnë kaq të freskëta. Është sikur po i rrëzoj urdhërimet, po me të vërtet po i zbatoj ato. Tani gjithçka që kam mbetur është të qëndroni përpara horizontit, në pranin tuaj pas tregotave verdhe. Ndani ujërat e Main dhe ata më në fund do të kuptojnë se ajo që them është e vërteta absolute, vetëm me hirin e Perëndis. Haleluja. Rrethi im i brendshëm e di se kjo lëndrusore është e vështirë për t'u gëlltitur. Ju duhet të ngrini nga tmerri kur e kupton se si po luftoj të zbres veten si në një ekuacion matematikor. Por unë po i vendos gjëra tani. Këto janë fjalët e fundit. Ka gëzim në fund të vuajtjes së Mojsiut dhe unë dua ata për të dëshmuar për përmbushjen e profecisë. Edhe djali Rrafshit Dukagjinit Clean e qan, ndërsa njeriu nxiton drejt fatit të tij, ai që derdhi thellësinë maksimale të emocionit me sëpat në skenën e packap. Kjo përfundon keq për macet e vogla të frikshme. Kjo është Klina Klinavci Strasse, rima me një glos të njohura një herë më shumë si të mund me zë. Yeah, e vërtet e thjesht, ndërsa këtu s'do maj unë luan gangsterin. Unë mbaj punësim dhe frikën e kthej në guksim. Përrallat e tyre janë të qeshur. Kjo vjen nga djali i parë që e bërë të harbor Dyshe nga ta fëmi që trajtojnë atë si shaka. Sa ta e prek asgjë është si më pare, sepse dua shumë edhe mund ta shëroj. Lëftuar qoftë Zoti Baruch Adonai. Dhe mos me fol për blendet, po mund të shkojnë vështirë, por për mua kjo është po serioze, si vjetori i vdekjes e di action dhe është si të është krahur në doma. Hajde homi, kjo është në vesh kurorën. I zhytur thellë në rrjedh, i shfrytëzoj tekstet e mia për mes Telefunkelit. Dërgimi i atij deri të bëhet e qartë ati rapit me nevojet si asgjë tjetër në botë. Afrimalia, shtëpia e tretë, shtëpia Afrimalia, shtëpia e tretë.